Subjekte tregtare që operojnë në Durrës kohët e fundit po përballen me shumë vështirësi. Specialistët e fushës e cilësojnë situatën aktuale tepër të vështirë, pasi pasojat e tërmetit të vitit 2019 dhe masat e marra në kuadër të COVID-19 kanë ndikuar ndjeshëm në zhvillimin ekonomik. Audituesi ligjor Doranina Galliu në një intervistë për Adrianet thotë se në shumë sektor aktiviteti tregtar ka pësuar rënje. Në qoftë se flasim për dhënat të cilat është vështirë të gjendin, por nga bizneset me të cilat unë auditoj dhe nga komunikimet me kontabilistët dhe ekonomistët e kompanive, vërehet një rënje e natyrshme për çfarë ka ndodhur realisht, jo vetëm tërmeti, por edhe pandemia. Pritej një rritje e të ardhurave në qytetin e Durrësit, kjo si pasojë investimeve që qeveria shqiptare po bën në fushën e rindërtimit, por me çun kam vërejtur, shumica kompanive që kanë fituar tenderat e rindërtimit nuk janë me bazë në Durrës, nuk janë me bazë në drejtorinë rajonale të Tatimorit Durrës, që do të thotë ardhurat e tyre deklarojnë në një vend tjetër. Do të ishte mirë që të ishin firma dursake, kam shprehur kudo, për shumë arsye duhet të ishin. E para janë, nëse flasim për ekonomi, të gjithë kompanitë që vijnë nga rrethet kanë disa shpenzime shtesë, të cilat o diku fshihen, o diku nuk tregohen, sepse lëvizja si të mjeteve, si të punojësve nga vendi ku banojnë, për të ardhur punorë në Durrës, detyrimisht që ka një kosto shtesë, të cilat firmat në Durrës nuk do ta kishin. Kjo do të sjellë edhe rritje të punësimit në Durrës, sepse vetë ndërtimi ose rindërtimi kërkon fuqi të madhe punëtore, e cila mund të rezulton që vjen nga rrethet. Kurse të gjithë llojet aktivitete të tjera janë rënë. Shembull më konkret, unë ndjek her pas here lëvizjet që bëhen në portin e Durrësit. Fatikisht porti i Durrësit ndarë në 2-3 pjesë, sepse një pjesë aktivitetit bëhet në portin e Porto Romanos, i cili edhe ai është aktivitet që hynë në rrethin e Durrësit, por edhe të dhënat që kanë nga porti i Durrësit tregon që numri prekjeve është i ulët. Gjithashtu nevojtë, shumë, mungesë lëvizjes lirë, lëvizjes pasagjerëve në drejtim të Italisë, nëse porti deklarote vjetë shifra 3-400.000 pasagjerë, këj numër pasagjerë si vjetë shumë i ullët, dojë mos që kanë rënë të gjithë agjensit turistike të cilat shesin bileta për kompanitë më dha detare që prekin portin e Durrës. Vazhdon me ritme të knashme të mira vetëm transport i kamionve dhe i malëve me to. Sotja Galliu shprecë në këto kushte është e vështirë të realizohen treguesit fiskal. E vështirë të realizohen treguesit fiskal, sepse ne nuk kemi rritje ekonomike. Rritje ekonomike me drejt diku Ministria e Financave, tha që shedu një fondi malë në rindërtim, por kjo është në plan kontar. Vetë vërtet një shumë malë e parash, mos të ime shumë se gjysma, do të investohen për rindërtimin në Durrës, por të ardhurat që vijen nga kjo nuk i vijnë drejtorisë rajonale të Tatimorit të Durrës, pra nuk i vijnë rrethit të Durrësit. Në plan kombëtar, këto investime do kenë një rritje ekonomike. Ne flasim për qytetin tonë, domethënë. Duke cilësuar si qesharak e rritjen e rrogës minimale, audituesi Galliu sqaron se ky hap i ndërmarrë nga qeveria shqiptare do të krijojë një reaksion zinxhir dhe mund të sjellë edhe mbylljen e disa fasonerive. Rritja e rrogave do të japë impuls. Ndikon, sepse rritja rroga i drejtohet pagës minimale, të cilët, të themi Shqipë, ato jetojnë vetë për ngërën. Në më në rritja nga 26 dhe 30, për mu është qesharake, nuk është rroga reale, por si do që tjetë, është një shtes të ardhurash, e cilat do të kthehet në blerje shërbimesh ose madhurash. Se sa do ndikoj kjo në Durrës është pak. Fakti që ndërmarret nuk po kemi ndërmarret të reja, nuk kemi rritje të aktivitetit të ndërmarrjeve ekzistuese për pasoj të ngjarjeve që kanë ndodhur, nuk do ndikoj shumë. Do të thonë, rritja pakave shumë mirë që bëhet, që punonjësit marrin djersën e mundin e tyre, mund të jetë më e lartë, do ketë reakcion zgjidhje, i pari reakcion janë nga kompanitë fason, të cilat fuqin punëtore e kanë të shumë në kostën e tyre, detyrimisht tek ato do ndikojë. Mund të ketë mbyllje të tyre si pasojë mos përballimit të kostos në rritje, por
mirë është rritën pagën. Ose janë të vonuar në rritën e pagën. Specialisti i fushës vlerëson se procesi i rindërtimit duhet të kryej nga kompani që operojnë në qytetin bregdetar, pasi në këtë mënyrë do të shtoshin të ardhurat duke i dhënë një impuls zhvillimit ekonomik në Durrës. Durrësi, unë kam thënë që në fillim e kam kërkuar gjithmonë që ne ta bëshim ne rindërtimin, ta bënte qyteti. Fatikisht që në fillim pandemia këtë tregoi. Të gjithë shtetet u ngurtësuan, nuk dhanë kitet e tyre mjekësore, nuk dhanë pajisje derisa mbuluan interesat e veta, pastaj dolën në treg. Të njëjtën gjë duhet bëjmë gjithë. Ne duhet u mbledhshim si Durrës. Të vendosim pikat mi, kush janë mirë dhe kush janë qëtë. Gjithë ky rindërtim është lek i madh që hidhet, por që ne nuk e përfitojmë në të ardhur në organin ton tatimor. Në plan kombëtar ato të ardhurat shkojnë. Kto do sillni një farë sepse ai punëtori që do punonte në Durrës do konsumonte në Durrës. Këto lek nuk konsumojnë në Durrës. Këto rroga shkojnë në Tiranë, shkojnë në Fier, Tepele, Tropo, e cila firmë ka fituar tender. Duke theksuar se çdo lehtësim tatimor për biznesin është i mirë, zoti Agalliu parashtron disa arsye që mund të ngrejnë pikpyetje nëse ky vendim është i duhuri. Çdo lehtësim tatimor për biznes e vogël është i mirë. I duhuri duhet të hajë diskutime, shumë diskutime. Sepse ndryshimet për këto kalimet e beftat, shpejta, të pamaturuara, janë pozitive vetë për përfitusin. A përfiton publiku? Pyetja është, a përfiton publiku? Do me thënë, a do të ullet kostoja, a do të ullet shmimet dhe shërbimeve që ofrojnë personat fizik? Kjo duhet parë, sepse regullisht në këto 30 vjetë, sa erë janë bërë ndryshime, asë i shmimë s'ka ndryshuar. Pra në qovë se qeveria ty të zbret 5%, mos paguash më 5%, ti do të thosh që ti do të stoposh çmimet në atë nivel. Por kjo ulje 5% që mund të jetë lidhur me inflacionin. Detyrimisht duhen parë në të gjitha se si do, çfarë kahu do marë. A do të kemi ulje çmimesh? Nuk vendos biznesi vogël për ulje çmimesh, është biznesi madh. E mira është se ne e fuqizojmë biznesin e vogël, i cili me ato pak para që ngelen mund të investojnë. Audituesi ligjor duke u ndalur te Bashkia Durrës tregon se nëse do të zbatohet një vendim i qeverisë, sipas të cilit autoriteti vendor duhet të vjelë të ardhurat nga porti për çdo sipërfaqe që ky institucion ka në përdorim, ai thotë se kjo do ndikonte në rritjen e cilësisë së shërbimeve për qytetarët. Bashkia Durrësit ka fatin historik që ka portin. Para 3 muajsh kam çuar një letër, por që nuk thyen përgjigje. Ka dalë një vendim qeverie nga më të mirët vendim qeverie që mund merren për bashkinë, i cili e detyron Bashkinë e Durrësit i marri portit e tarë të ardhurat për sipërfaqen që ai bllokon. Unë kam bërë një llogarit për afër, shkruaj 10 milion lekë të reja. Sikur ti kishe marrë që nga shkurti që kanë dalë ky vendimi, Bashkia e Durrësit merr një rol qendror, sepse nuk do datohen të gjitha sipërfaqet e të gjithë subjekteve. Çmimi që ato datohen është minimal, por ky është pozitiv. Unë nuk shoh nga Bashkia e Durrësit të marrë kjo mas. Por është një urdhër, një vendim qeverie që duhet zbatuar. Bile, me që kam lexuar, Bashkia Durrësit është bërë me një vendim të tillë të viteve 20. Ata që kanë ndërtuar portin kanë paguar taksat për sipërfaqen portuale. Këto taksa për sipërfaqen portuale është ndërtuar Bashkia Durrës. Pra, nëse ne do merreshim 10 milion lekë të reja vit për vit, të sigurta, Bashkia kanë dhe ca lehtësira të tjera, por mund të ndërtojë një rrugë. Sepse nuk është vetëm ky porti, janë dy porte të tjera, por kanë dhe sipërfaqe të mëdha që kanë subjekte që nuk paguajnë asnjë lloj takse. Kjo do sjellë një rritje të çmimeve, sepse si të rriten shpenzimet kompanive, ato që çmimi do të qojnë në kurrizë popullatës do bien, por ti mund t'ia kthesh me shërbime. S'ka pse të rri rruga Ignatia 6 muaj hap. Sa ka fillu pandemia, ka fillu dhe riparimi rrugës e Ignatjes, dhjetë kur do marrë. Që nga tërmeti i vitit 2019, i cili u pasua nga pandemia COVID-19, një numër i lartë aktivitetet shtrektare në Durrës u mbyllën, pasi nuk mundën ta përballonin dot situatën e krijuar.